Qeveria e Kosovës nuk po e zhdor nga implementimi i marrëveshjes së vitit 2016 për hapjen e urës mbi lumin i bërë për qarkullimin e automjeteve. Madje tani e sa ditë ka nisur dhe marrja e fizibilitetit të kësaj ure, edhe pse një gjë e tillë hasi kundërshtime të disa serbëve. Bashkia ndërkombëtare nuk po konsideron se tani është momenti i përshtatshëm për hapjen e urës. Andaj ditëve të fundit është krijuar një përplasje ndërmjet qeverisë së Kosovës dhe shteteve të Kuindit, pikërisht me mollëshëri urën e Ibrit. Këtë situatë e ka komentuar publicisti Binak Maxhara, i cili tha se kjo urë është mbyllur me 7 dryna, për të cilëve të fundit ishin nga Kuindi dhe opozita në Kosovë. Ura janë simbol të lëvizjeve të lira të njerëzve dhe mallarve. Urat i bashkojnë njerëzit për këtë qëllim, prandaj ndërtohen kudo në botë, por ura i Ibrit po bën përjashtim, megjithëse është e shëndosh nuk po hapet. Kjo urë që 25 vite po ndan 2 etni, shqiptarët dhe serbët, është rënë dakord në dialogun e Brukselit që ajo do të hapet në vitin 2017. Shqiptarët kërkojnë që ura të hapet, ndërsa serbët që ajo do mos hapet sepse kështu kanë urdhër nga lart. Kjo urë është mbyllur me 6 dryna, të parin dryja vuri kfori, francez me sigurimin sekret e tij së bashku me UDB-n e Serbisë më datën 23 shkurt të vitit 2000, kur kjo urë u përgjak me rastin e pastrimit etnik të veriut nga shqiptarët. Me që rast u vranë mbi 10 shqiptarë dhe mbi 15 të tjerë UDB-uan me dhunë në jug të Mitrovicës, ishte ky një komplot i ndërkombëtarëve qëllimish që i vjen në randarje. Më pas detyrave të kësaj ure, këto ditë u vënë edhe BE-ja, SHB-ja, Kuindi dhe opozita e Kosovës, u shpreh Matej Maxharas për gazetën. Ai theksoi se qeveria e Kosovës po bën përpjekje që ura të hapet, sepse kjo është në të mirë të shqiptarëve dhe serbëve, ndërsa komentoi edhe protestën e vogël që u mbajt dje kundër hapjes së urës. Shqiptarët kërkojnë që ura të hapet, ndërsa serbët thonë se nuk duhet të hapet. Për këtë një grup serbësh, nacionalistë nxitur nga Beogradi doli në protestë, ku më së shumti pati shpifje dhe intriga urrejti ndaj shqiptarëve dhe qeverisë së Kosovës. Madje Maxhara u shpreh se është mirë që edhe shqiptarët të mos qëndrojnë tërheshtur, por edhe ata të lajmërojnë në mënyra të rregullta sipas ligjit procesin e radhës, ku do të kërkohet hapja e urës.